Pamjet e marra mes ditën e së martës në Durrës tregojnë se si janë katandisur rrugët e qytetit. Në pritje për të nisur sezoni plazhit dhe me synimin për zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm, ky është realiteti që ofron infrastruktura rrugore. Këtë herë jemi fokusuar në lagje me numër 16 të qytetit. Pamjet flasin qartë se si rruga kryesore e lagjes në të gjithë gjatësinë e saj është e mbushur me gropa. Pusetat në anë të rrugës shihet që janë bllokuar dhe bëhen shkak për përmbytje sa herë që ka rreshje shiu me intensitet. Kjo panoramë shfaqet në shumë rrugë të kësaj lagje. Pamjet tregojnë se prej vitesh në përndësitë e lagjeve nuk është investuar nga ana e bashkisë, duke lënë situatën siç dhe shfaqet pa nevojë për komente. Me afrimin e stinës së plazhit në Durrës do të rritet ndjeshëm qarkullimi i mjeteve, gjë e cila do të nxjerrë edhe më shumë në pa problematikat në infrastrukturë.